Rështeri policisë rajonale në prizën Veselgashi sot ka ftuar mediat për të bërë me dije se sot në orët e ershme të mëngjesit ka implementuar një urdhër lëshuar nga gjykata në fshatin Skorobisht. Rështeri Gashi tha se kontrollimi është bërë në 7 lokacione të ndryshme ku në 3 nga këto kemi arritur të konfiskojmë armë dhe municion të kalibrave të ndryshme. Hetuesit gjatë kontrollimit nuk kanë hasur në asnjë kundërshtim. Sot në orët e hershme të mëngjesit, stacioni policor Veri ka implementuar një urdhër kontroll të lëshuar nga gjykata. Ky urdhër është realizuar në fshatin Skorobisht të komunës i Prizrenit. Kontrolla është kryer në 7 lokacione të ndryshme në këtë fshat, ku në 3 prej tyre është arritur që të sekuestrohen në gjësende të cilat veç i këni pa me kamerën e ju, ku kemë të bëjmë me armë të ndryshme, si dhe municionet të kalibrë dhe lojët të ndryshme. Gjatë kontrollit të këtyre shtepive, hetuesit nuk kanë hasën në asnjë rast apo ndonjë rezistencë, kështu që gjithçka është kryer sipas me planit të cilën e ka paraqitur ky stacion. Ai tha se janë konfiskuar 7 armë të gjata, një pistolet, 3 thika, bajonet, si dhe mjetet që shpërthejnë dhe shërbejnë për mbushje të municionit të gjuetis. Janë konfiskuar 176 lloje të municionit të kalibrave të ndryshëm. Në lidhe me këtë rast janë shoqëruar disa persona në stacionin policor Veri, ku janë duke u marrë hetuesit, ku landa dhe shkresat e landës do t'i kalojnë prokurorisë publike kompetente për procedurat e matutjeshme. Janë sekuestruar 7 armë të gjata, një pistolet dhe kemi 3 thika apo bajoneta, si dhe kemi mjetët të cilat shërben për mbushin e municionit e gjuetis, ku në këtë rast janë sekuestruar dikun rreth 176 lloje të municionit kalibrave të ndryshme. Ky rezultat është arritur fal bashkëpunimit të mirë me qytetarët dhe shfrytëzoj rastin përmes kamerës juaj edhe një herë t'i falenderoj të gjithë qytetarët për kontributin e dhënë në lidhje me këtë rast. Ky rezultat është arritur falë bashkëpunimit të mirë me qytetarët, ndërka që janë shoqëruar disa persona në polici, ka potencuar rështeri Vesel Gashi.